Sot nuk është dita për të shtypur. Do të thënë sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. 19:47 jemi në minutat e fundit. Po gjej kush na shtyp dhe s'na shkon te mendja. Te kësaj të hënë, ata që na vijnë nga pas. Jo. Aty edhe na shkon mendja nga një. Ajri deri në ajri gjithithim. Na shtyp. Na shtyp nga brenda. Qen ka ajër, do të tash po lexoj dhe po të merroj. I Tiranës po thua. I gjithë Shqipërisë, po sidomos i Tiranës. Është rezulton që ajri që thithim është tre, me grimsat në ajër. Këto grimsa që nuk lejon e kalojnë 3 herë normën e Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Çudi se ky pyll orbital bën goxha pun. Po po të jetonim në pyll. Po të jetonim në një pemët, ndoshta do të fusim kokën në një shkurrë domun për të marrë ajër aty, nuk e di ç'do të bëjmë. Pra udashka nuk duhet kalojnë 5 mikrogram për metër kub, ne kemi 16.7. Tani. Përqendrimin mesatar vjetor. Dhe jemi të gjashtë në Europë për ndotjen. Gje kush na kalon? Serbia. Na kalon Serbia, na kalon Maqedonia e Veriut, Malizi dhe Bosnia e Hercegovina. Ama Turqia. Kosova shumë e mirë se ne, në vendin 17. Turqia nuk po e gjej Turqinë, dhe ajo është në jo, nuk e gjej Turqinë. Të jetë don, mbytur në tim. Nuk ma kanë vënë Turqinë, nuk ma kanë vënë. Kështu që duhet shkojmë të marrim, ta mbajmë frymën dhe të marrim ajër në Estoni. Unë mendoj që sapo të Zeland 3 kush mendon. Aty ku është ato ku jetojnë ata njerëz të lumtur, të thë çfarë. Gjithsesi unë mendoj që po të presim pak, ta mbajmë pak frymën sa të marrim këto ndërtimet e fundit, këto kulla këto. Unë mendoj që këto që po bën tash janë të parat. Ti paske në informacion që se dim ne janë që kanë të fundit deri. Hajde, nëse nuk po dinim ç'të thonim, nuk po dinim më ç'flisnim. Ata që na vin pas, po thonim pak më parë na shtypin. Jo, po nuk e the bukur ata që na vin pas. Është po, nuk e ndajmë këtë përcaktim. Ne prezantojmë orar. Si e doni ju? Nga ne pas, nga Barcelona apo jo? Ju mund ta prezantoni kështu, në orën 20 në prime time në Top Albania Radios vin gjithmonë ata të dy. Dhe sot ekskluzivisht njerëzit do lën ndeshjen pa parë për të dëgjuar neve të dy. Të tre se kemi vënë. Çfarë do ndodhë? Kë keni? Mario Dita është aty, po bëhet gati të hyjë ne në transmetim. Vllai Julit. Po, sot emisioni përqendrohet shumë tek Juli, jo për të mbajtur të gjitha këtu apo do lërë në gjë edhe kur të takoj Julin brenda. Po, thuaj ndonjëherë të gjitha në një vend? Jo. A, nuk thuaj, po juve të nxirrni, ju jeni kështu po të fusni dorën brenda të nxirrni gjitha shkatë të përbërëndshme. Keni kam besim. Na ka dalë nami. Juli është dobësuar. Sa kile? Po, 3 kile. Nuk e di, po është dobësuar gjatë një masë. 2.7 një gjë tjetër. Jo, po jo. 3 kg u dobësua vetëm me atë gjën. Se po të terrorizoni familjarin e Julit, duke thënë fillim informacioni. Shikoj, shenjë është gjë e mirë për Julin. Është ai është i gëzuar. Ai që po bie është i lumtur, po. Po. Po Romeo është i lumtur që ka rënë peshë. Jo, është depresion. Është depresion. Është shumë i mërzitur që ka humbur 12 kg. 12 kg? Ti pse nuk vjen te emisioni jo? Unë e ndjej. Pse i jep ti emisioni? Po nuk ja puni, thon ata vetë nëpër shtëpi, po ti dëgjosh. Lena ku fillon merkato jote? Që ta dim. Jo, more, donin që t'ju vi nga pas. Jo, në mes. Përveç Mario Dedës, kemi ndonjë surprizë në emision apo? Tani varet çfarë thot Mario dhe pastaj kthehet më kështu në lajm në surprizë në. Nuk ka për ditë surpriza, se pra, Marios, nuk do të bëni ndonjë surprizë. Tash mikrofon i ri përballë. Po i ri përballë kolos. Marios, nuk do të bëni ndonjë surprizë në emision. Ta mendojmë, ta mendojmë, se keni edhe 10 minuta kohë, na lër. Hajde, pra ikim ne kolo. Unë them, se do të mos lëvizni. Jeni shumë mirë aty ku jeni. Faleminderit. Ne ju bëtë mirë që ikët. Çfarë është kjo këngë fundit? Ne po largohemi duke lënë. Kjo është një këngë spanjolle. Ashtu dhe. E kam zgjedhur qëllimisht për Enin. Oh, un kam një udhtim, më doli sot një udhtim. Në Spanjë. Ku të ra në letra në filxhan, ku të ra? Apo jo, e kisha hedhur grepin sot zuri pesh. Kaftuar Olta Gixhari kur lindi. Jo, më zëmë. Crocher. Edhe okay. Edhe crocher. Eni të pa don të paskamron kokos edhe unë. Ndiqeni në verë. Do kënaqesh si thot dhe kënga në këto toka tona bëhet nami. Ndiqeni në verë. Ne me Blerinën rikthehemi pas një jave. Po, në sot nuk është e hënë. Pas pak jeni me Enin edhe Elonën në Big Brother Radio edhe miru dëgjofshim.